Gjamir. Me nisë është në mënyrë më të mirë të mundshme. Edhe sidomos... A një lumëtur? Sigurisht që po, sigurisht që po. Me debutu në Super League për herë të parë si trener, kundër një kundërshtari mjaft fort, i cili pak ditë më herët ka luajtur edhe në garat evropiane. U befasuat edhe vet, apo kështu ishte jo, plani edhe u realizu? Jo, nuk kemi befasu, na jemi shku, realisht kemi pregadit, vazhdimisht kemi punu për këtë ndeshje, jemi pregadit maksimalisht edhe muj me thonë me sigurit plot që na jemi shku për 3 pik me fitu. Edhe jekemi dol, se mundet me mendu dikur që ka qenë befasi, po në vazhdim kampionat do të shijet që nuk ka qenë befasi, por ka qenë një realitet. Po, besoj që sigurisht që ka qenë një ndeshje vështirë, ka qenë shumë lehtë për ne, po na me këtë qëllim kemi hyrë këtë rrugë dhe besoj që sa më lart më shku. Se na dieni trajnere më i ri në Super League, so e shoh. 32. 32, më i ri në Super League. Çka tre do t'i ofrosh elitës së futbollit kosovar? Ose këti tregu. Edhe dje e kom cek në intervjis që çdo herë një trener duhet me tregu filozofin, apo potencialin e vetë, apo edhe me bart të ekipi. Kështu që unë mendoj që si vjetë Superligas, muj me i dhuru kreativitet ma shumë, luaj sulmuse, ofenzive që më lëshevën kërë me pa me këtë fëtyr në këtë edicion. Realisht edhe dy sezonet e kaluara, Malsheva ka qenë skuadër që ka shkaktu probleme ekipeve të mëdha dhe ka shënuar shumë gola. Në këtë aspekt besoj jeni impresion. Po, Malsheva... Se nuk është skuadër jo Sulmuse, është Sulmuse dhe që ka shënuar shumë gola. Malsheva në dy edicione ka qenë një ekip mjaft seriozë dhe ka pas potencial të lartë në kampionat. Por... Si që thotë edhe ju, ka shënuar shumë gole, ka qenë ekipi 3 që ka shënuar shumë gole, por ka pranuar shumë gole. Atëherë duhet punosh për mbrojtje, jo në sol. Kemi analizu këtë punë. Po i vijet që duhet ndryshe. Besoj që mirja kemi njështë dje, nuk kemi pranuar gole dhe besoj që sa ma shumë deshje me i kalu me...